Po bëhen tashmë 10 vite kur Festa Krasniqi nisi udhtimin e saj me plot pasion në artin e fotografisë. Në moshën 20 vjeçare, fotografja bëri hapin e parë për të jetësuar dëshirën e saj, e vendosur që të krijojë një emër në një fushë të dominuar kryesisht nga burrat. Ka qenë në viti 2015 kur kom fillu me fotografi. Fillimisht e kom marrë një kurs 3 mujor, po tani fillova me avancu më tepër edhe e kom kthyer në profesion. Është një profesion që mua më pëlqen, sill fitim, po ka edhe shpenzime të mëdha. Kështu që besoj që kom e vazhdu deri sa të kom fuqi. Më shumë të mëlqen fashion edhe street, po janë edhe këto dasmat, ahenjët familjare, ditëlindje. Dhe më thonë, me shtime një paket, gjithë shka, dhe më thonë, all in one, gjitha, 30. Dhe më thonë, për 2015, ja kom njës, me një aparat shumë si eshtët, një si esht jo, po me një kanon, tani jam dojnë sëni. Tam nuk e shokërkën konkuren, për qenë si profesion, du me vazhdu, diri sa so të moj, po me ndërprej jo, se kom investu. Në fillim të karrierës së saj u përball me realitetin e vlerësimit negativ për punën e saj, duke u injoruar për kundër talentit dhe për kushtimit që kishte. Pa u ndalur në asnjë moment, ajo këto gjykime i ktheu në burim frymëzimi për ambicien e saj. Për parogjikime kom pas mjaft, po nuk do me thonë që veç një moshkull mundet mi kry këto profesione. Këtë punë. Këta mundet me kryo dhe gjinia femrore, po para gjikimet nuk bën as pak me i dëgju. Si është bën e punën që e ki edhe mundëm me arrit ato që a e dënë. Kështu që jo veç profesionin e fotografis, po shumë profesionin tjera mundet edhe një femën me kryo. Qoftë pilote, mjekë, inxhinjere, gjithçka, po para gjikimet nuk ndalin as njëre. Kështu që se cila femën që e ka pasion nëse punën që dënë me bo, si është mësë ndollet, vishë le të vazhdojnë edhe ma vonë ka me po që një femën ka me arritë ma shumë se një moshkull. Kështu që s'pëdu me unë moshkull, po ata me ndojnë që na jena ma dëmë se ata, jo, në fakt na jena ma të furë se ata. Pa u trembur nga sfidat fillestare, ajo kursente me kujdes shto që ndarë këtë fituar me mund të punë për të blerë një kamjet profesionale me kosto gogja të lartë. Të mija, unë e kështë që i ka ma heret, ja kom njësë me një aparat më sëmë të fjesht, po me kanan. Në peqa ti aparatit të kom blendin shumë gërë gjatë majme edhe jem do një sëni. A ke blendin vete më? Vete, kom blendin, kom blendin paret në aparatin e vjetër, dhe më thënë kom kursin shumë. E kom blendin tani këta. Ka pos momente që unë kom dosht milion krejt. Mos me marë më me arsia, para gjykimit edhe mos mbështetja. Edhe ka pas një moment që kom thonë, s'po vazhdoj mu, pelu edhe isë okej, okay, po duhet më ndonë do momente edhe me menu, që unë në sot këtu ku jam, i falin në rona zotit mas pare, kështu që zbër me hek dorë se e nesër mja mundet më kënë dita që të e ke dypë. Kështu që është mirë me esë në rrugën tonë, se kur nuk i dije se që ka të pratë, kështu që se cili që e ka ndër qoftë qëfar do profesione, është një me bo një pauzë qoftë një vjetë, dy vjetë, një muj, po jo me hekë dorë se hekja dorë për një profesionet është sa një maj keqë mundet me ndonë. Kështu që vishë duhet me nalë dhe me menu pak, që mundet me të gëditi që ka shumë ma e mirë pak ma vonë, vishë me vazhdu edhe pozitivisht. Edhe kime arrish ato që ti e kime nu të në kohën edhe kime pa vetën që jenë qatësa. Me pajisjet e reja, fotografia e re filloj të shfaq aftësit e saj në një mënyrë të veçantë. Gjithmonë do të më këqirë dhe prapa via, se lënë në rëllë shumë të malë, ndryshimi është kërësoria. Fillimet e mija e kom pasë shumë shtirë.
qoftë editim, qoftë rafim, qoftë rregullimin e aparatit, po me kalimin e kohës tani i kam mësu. Unë fillim kam fillu me Canon, tani kam kalu në Sony. Motori i aparatit është lensi. Është edhe trupi me rasi, po lensi është kryesori se qyshe nxjerr fortën sa ma blur prapa vija, po që tashë në ty ta kalzojnë, ta bëjnë një fatë. Vizdet që të pjesën që të që më snavrejnë dhe shumë pëmë. Po, po ta bëjnë një për tre të ofër ftyrës. Vec më se më këqërë mund ka mirë, këqërë pak ma profil. Që shto? Po, ullë vec pak kryt. Këqërë mund njerë tani, më se më këqërë. Këqërë tash atona që ashtë, që vec pak kryt. Për fund kisha dosh me lënë një mesazh për trit, që çfarë do të qenë profesioni, po fundja profesioni i fotografisë më nxit shumë prej rrugëve të këqija. Edhe pse ki shumë me njerëz ndryshëm u taku, po ti thjesht e bën punën edhe tërhekësh për atë, dhe se fatkeqësisht mbi sonit më shumë na taku njerëz të këqij se të mirë. Kështu që thjesht vazhdoja çato që e ki edhe mos u marr me kurgjë tjetër, veç marr me një aktivitet që ti e don edhe besoj që ke mu largu prej sanë në këtë javë, mendimeve negative edhe besoj që një jetë më të mirë, po.